Një organizat kriminale që drejton të trafikun e drogës në piesën më të madhe të marijuanës, por edhe kokainës nga Shqipëria për në Sicili, është shkatëruar nga një operacion i policisë Raguzës. Mbi 200 agentë të policisë së shtetit në rajonin e Raguzës, por edhe në Rom, janë angazhuar në këtë operacion, gjatë të cilit janë lëshuar 22 urdhër areste për pjestarët e kësaj organizate, një piesë të cilve shqiptar. Si pas akuzës së ngritur nga prokuroria, grupi në fjalë ka patur lidhje të ngushta me klanin mafios të njohur Carbonaro. Në bisedat e tyre të përgjuara, grupi ka folur gjithnjë me kode, ndërsa hiqeshin si barinj. Kështu një kile marijuane etiketoje gjithnjë me shprehje 100 që vinte në stall, ndaj dhe operacioni u kodua qingji. Nga shitja e drogës që vinte nga Shqipëria e shpërndaje më pas në disa rajone të Italisë, por kryesisht në Sicili, grupi kriminal arrinte të siguronte fitime maramendëse deri në qindra miliona euro në muaj. Nëse transporti nga Shqipëria drejt Italisë bëhej nga meshkujt, shpërndarja në vendin fqinj bëhej pikërisht nga dy gra, që shpërndanin drogën duke e fshehur atë në qeskat e pazarit. Droga transportohej nga Shqipëria përmes makinave të aksidentuara e të prishura që dërgoheshin në Itali për riparime përmes karotrecëve. Gjatë operacionit qingji, policia sekuestroi edhe 130 kg marijuan në qese 1 kilshe, disa kilogram kokain, armë dhe municionet e tjera luftarake.